Në fillim të muajit maj në qytetin e Durrësit është zhvilluar nga qendra kulturore e fëmijëve dhe klubi Paskali i Tetovës, Olimpiada 20 Ballkanike për nxënësit e klasave të 7 në matematikë. Në të morën pjesë përfaqësues nga të gjitha trevat mbarëshqiptare. Në intervistën ekskluzive për televizionin Adrianet, Agim Bukla, kryetari i shoqatës matematikës Paskal në Tetovë, thotë se nxënësit shqiptar janë lider në Ballkan për shkencat eksakte. Ai tregon veprimtarinë shumëvjeçare të klubit dhe rolin që ka luajtur unifikimin e strukturave të olimpiadave mbarkombëtare, si dhe përparësitë që ju janë dhënë nxënësve në këtë veprimtari të vlefshme. Klubi funksionon prej shumë vitesh tek Sionaj, ndërsa bashkëpunimi me qendrën kulturore të fëmijëve në Durrës ka një periudhë 19 vjeçare. Jemi një institucion që jemi formuar nga viti 1992, edhe nuk e kemi ndërprerë veprimtarinë, ndoshta jemi edhe institucioni vetëm i këtij lloji që nuk jemi ndalë nga koha e komunizmit, kur nisëm e deri tani. Kryjmë një veprimtari shumë e rëndësi, mbajmë garat mbarkomtare, olimpiadat mbarkomtare të matematikës, ku përfshien nxënësit nga Saranda poshtë deri në Preshef, deri këtu në Malëzie dhe Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Bukla vlerëson si shumë pozitive veprimtarinë e klubit Paskal në bashkimin shpirtëror shqiptarve dhe në rritjen kualitative të përvesimit të shkencave matematike. Gjaja më pozitive ka qenë socializimi. Do me thanë, kushtimisht, mos më keq kuptojnë atë kuptimin, bashkimin e trojeve shqiptare në lëndën e matematikës. Ne i kemi bashku në një farë mënyre nga shkaku se vendosje në nxënësit ka qenë tek nxënësit. Dhe kemi raste që aq tepër janë afruar ato fëmijë sa që kemi edhe martesa, duke ju falënderuar olimpiadave, dhe dyta normal për zgjedhja e cilësisë në lëndën e matematikës. Bukla vlerëson se nxënësit shqiptar janë primat në përvesimin e matematikës në Ballkan. Shqipëria është ende e mban primatin në Ballkan. Themi edhe pse që Kosova një kohë ishte mjaft e dobët, kohën e fundit ka hyrë ndër Shqipërinë, Maqedonia mund ta lavdroj pak atë pjesën e Preshevës, Luginës, por Maqedonia është pak më mbas kohën e fundit, tu i falënderu ndryrimeve të kurrikulave dhe programeve të matematikës. Bukla sjell në vëmendje se shumë nga nxënësit pjesëmarrës në olimpiadat e zhvilluara tashmë janë pedagog në shumë universitete prestigjioze të botës.